zgjidhja e hoxhallarëve të Shqipërisë. أشراقت نفسي بنور من فوق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. سپاری فلندرویم الله سبحانه وتعالى. Përshëndetet më të mira dhe bekimet Allahu Gjelle Gjelalu qofshin mbi të dërguarin e ti Muhammedin alaihi salatu wa salam. Paqja dhe shpëtimi Allahu qofshin mbi familjen e profetit, shokët e ti besnik dhe të gjitha ta që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Vazhdojmë me lejnë Allahu subhanahu wa ta'ala përmendjen dhe citimin e haditheve të besimit, haditheve të imanit, që i transmeton Bukhari dhe Muslimi se cili për tyre në sahihun e ti, edhe që kanë gradën më të lartë të transmetimeve nga të gjithë hadithet e tjera, grad e cila njihet tek gjuha e djetarve të hadithit muttafaq alehi, hadith muttafaq alehi që transmeton Bukhariu dhe Muslimi bashk. Si pas radhës, sot kemi një hadith që transmeton imam Bukhariu pashtu dhe Muslimi, pra nga Abdullah ibn Abbasi, i cili thot se pejgamberi alaihi salatu wa salam kur e dërgoi Muadhin radiallahu anhu në Yemen, i tha Muadhit: "Innaka taqdamu ala qaumi ahli kitabin." Ti o Muadh do të shkosh në një popull që janë i thartë i librit. Do të thonë Yemeni në atë kohë ka pas edhe kristian, ka pas edhe çifut, edhe pse më shumë kanë qenë kristian. Atëherë, duke qenë se ata ishin i thartë të librit, pejgamberi alaihi salatu wa salam ndryshe nga paganët, ndryshe nga idhujtarët, e mësoj Muadhin radiallahu anhu me disa këshilla, me disa parime, me disa regula se si duhet të ishte mënyra komunikimit të Muadhit me poplin e Jemenit, popull që shumit sa tyre pra ishin i thar të librit. Dhe i thot pejgamberi alihi salatu vesselam: "Faljekun awwal ma tad'uuhum ilayhi ibadatullah." Gjëja e parë në të cilën ti do t'i thirrësh, do të thirrësh popullin e Jemenit, banorët e Jemenit në të, pra tek feja Allahu xhelle xjalalu, është adhurimi ndaj Allahu xhelle xjalalu, ibadatullah. Pastaj thot pejgamberi alihi salatu vesselam: "Fa idha arafu Allah," e kur ata ta njohin Allahun xhelle xjalalu, "fa akhbirhum anna Allah qad farada alaihim khamsa salawatin fi yawmihim wa laylatihim." Atëherë lajmëroj ata se Allahu subhanahu wa taala i ka bërë obligim atyre të falin 5 namaze gjatë ditës dhe gjatë natës, pra brenda harkut kohor 24 orësh. Para se të kalojmë në pjesën tjetër të hadithit, pejgamberi alaihi salatu wasalam i thot Muadhit, i tregon mënyrën se si duhet paraqitet Muadhi radhiyallahu anhu tek populli i Yemenit, banorët e Yemenit, duke i thënë: "Innaka taqdamu ala qaumi ahli kitabin falyakun awwal ma tad'uuhum ilayhi ibadatullah." Gjëja e parë që ti do të komunikosh me të kur ti ftosh tek feja Allahu subhanahu wa ta'ala është ibadatullah. Në një transmetim tjetër thot: "An yuwahidullah," që ata të njohsojnë Allahun xhalla xjalalu. Nga kjo marrim shkas të përfitojmë, pra, që kuptimi i vërtet i fjalës la ilaha illallah, sepse dietarët faktikisht kanë rënë në kontradikt dëmjë tyre, si është kuptimi i vërtet i fjalës la ilaha illallah. E sharit për shkakun thënë që la rabba si wallah, nuk ka zot tjetër përveç Allahut. Ndërkohë, pjesa e mirë e ehli sunetit janë të mendimit që kuptimi i vërtet i fjalës, përkthimi i vërtet i fjalës la ilaha illallah, do thotë nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut, pra nuk ka të adhuruar që meriton adhurimin tjetër kush përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Nga gjuha arabe, po të marrim rregullat e gjuhës arabe, fjala ilahun këtu vjen në kuptimin ma'luh, me fjalë ma'bud, la ma'bude si wallah, nuk ka të adhuruar tjetër që meriton adhurimin përveç Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë, po duke qenë se fjala la ilaha illallah, la rabba si wallah, pra nuk ka zot tjetër përveç Allahut, e përmban deri diku kuptimet e gjuhës arabe, ato dietarët e sharive dhe disa të tjerë janë të mendimin se kuptimi i vërtet apo përkthimi i kësaj fjale përkthehet nuk ka zot tjetër përveç Allahut. Mirë, po ja që
kemi ajetet kuranore të rënditura vark njëra pas tjetrës. Kemi dhe sunetin e pejgamberit alaihi salatu vesselam që kuptimi i vërtet i fjalës së dëshmisë, fjalës së tauhidit, la ilaha illallah, është nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut. Njëra prej këtyre argumenteve është dhe pikërisht hadithi që ne sapo e përmendëm dhe transmetimi tjetër kur thotë en yuwahidullah, që ata të njëhsojnë Allahun. Çfarë lloj njëhësimi? Hadithi Buhariu dhe Muslimi është i qartë, ku thotë ibadatullah. Feljekun awwal ma tad'uhum ilayhi thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, gjëja e parë në të cilin ti do t'i ftosh ata, nuk thot thjesht njëhësimin Allahut, siç është në transmetimin tjetër, por ibadatullah, ta adhurojnë Allahun xhella xhelal. Pra nuk ka njëhësim nëse njeriu mendon pra dhe beson pohon në të njëjtën kohë që Allahu xhella xhelalu është një, e në të njëjtën kohë mos të besoj dhe të pohoj që ky Allah i cili është një e nuk bën dy kurr të mos adhurohet, pra mos të meritoj adhurimin i shoq dhe pa ortak. E pra kuptimi i vërtet është nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Po ashtu nga argumentet e tjera është se nëse ne do të themi që përkthimi i vërtet i fjalës la ilaha illallah nuk ka zot tjetër përveç Allahut, nuk është njësoj si kur të themi nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut. Shumë njerëz nuk e kuptojnë këtë. Mendojnë çfarë problemi ka? Allahu është krijuesi jon dhe mund të thuash nuk ka zot tjetër përveç Allahut, nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut. Jo, ka një dallim. Sepse nëse ne themi nuk ka zot tjetër përveç Allahut xhelle xhelalu, kjo është një lloj pohimi i fjalës së tauhidit në jo në mënyrë të plot. Pse? Sepse kur themi që nuk ka zot tjetër përveç Allahu xhelle xhelalu, kemi pohuar ekzistencën e një zoti, mirë po jo domosdoshmërisht, kemi pohuar edhe se ky zot duhet të adhurohet. A nëse themi nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahu xhelle xhelalu, në të njëjtën kohë kemi pohuar se ky zot ekziston, është ai i cili na krijoi neve, ai është Allahu xhelle xhelalu, e në të njëjtën kohë ky Allah duhet të adhurohet. Ky është pra dallimi ndërmjet kuptimit apo përkthimit të fjalës la ilaha illallah, nuk ka zot tjetër përveç Allahut, dhe përkthimit që është më i plotë dhe më i saktë, nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahu xhelle xhelalu, pra nuk e meriton adhurimin tjetër kënd, tjetër kush përveç Allahut subhanahu wa taala. Po xhamati jonë shqiptar, muslimanët tan, besimtarët tan mund të thonë që neve kështu e kemi lexuar nëpër ilmi hale, nëpër libra të ndryshëm, jo. Në të vërtet ka pas dhe për hoxhallarëve të ndryshëm deri në kohët e vjetra, siç ka qenë për shembull Ibrahim Dalliu, i cili thot në kur përmend në vargje historinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, biografinë e pejgamberit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, flet aty në parathënie të librit të tij, i cili titullohet Elemja e të madhit ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe jeta e tij alaihi salam, përmend disa cilësi të Zotit dhe flet mbi besimin mbi Allahun xhelle xhelalu. Diku nga ato vargje thot se nuk ka të adhuruar tjetër përveç Perëndis, në vetvete është i lavdum ai Zoti i gjithësisë. Pra kemi dhe xhallar tan të vjetër shqiptar, të cilët kanë ditë se si ta përkthejnë me të vërtet kuptimin e fjalës la ilaha illallah. Pra se nuk ka të adhurum tjetër përveç Perëndis, në vetë vetë është i lavdum, është i lavdum e i Zot i gjithësis. Ky është dallimi dhe përkthimi apo përkthimi i sakt i fjalës la ilaha illallah, nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Pasi thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, fa idha arafu Allah fa akhbirhum an Allah qad farada alayhim khamsa salawatin fi yawmihim wa laylatihim. Nëse ata e njohin Allahun xhella xhelalu, atëherë lajmëroi ata se Allahu subhanahu wa taala, ky Zot të cilit këta i besuan, këta njerëz i besuan ati, i ka urdhëruar që të falin 5 namaze gjatë ditës dhe gjatë natës. Çfarë kuptojmë nga ky hadith shumë i rëndësishëm nga hadithet e besimit, nga hadithet e akides? Kuptojmë atë që ndoshta njeriu sipas momenteve fillimisht mund pranojë që Zoti është krijuesi i tij, Allahu xhelle xhelalu është ai i cili është një, nuk bën dy, është i pasur nga shokët, është i pasur nga ortakët, mirë po jo domosdoshmërisht ai duhet të bëjë dakord që në ato momente duhet të falë. Më fjalë do të fali namazin apo do të kryj adhurime të ndryshme. Pejgamberi alayhi salatu wasallam thotë fe idha arafu Allah, e kur ta njohin ata Zotin, pra kur ta pohojnë se Allahu xhelle xhelalu, i cili ka kriju këta njerëz, e ka kriju të gjithë njerëzimin, i krijoi xhinët, i krijoi dhe të gjithë krijesat e tjera, meriton të adhurohet. Deri këtu për momentin njeriu për shkakun ka rënë dakord, po
Besoj dhe pohoj që Allahu do ta dhurohet. Mirë po, akoma nuk është mbushur mendja të filloj namazin. Andaj dhe pejgamberi, alaihi salatu vë selam, në form të përshkallëzuar, e mëson Muadhin se si ti drejtohet i njerëzve, ti drejtohet i starët të librit kristianve dhe qifutve. Duke thënë, fa akhbiruhum edna Allahe qatë farada alihim khamsa salawatin fi jaumihim wa lejletihim, atëher lajmëroj ata pasi ta ken pohu se Zoti është një dhe duhet të adhurohet, lajmëroj pas këti lloj pohimi pra, fejda arafullah kur ta njojnë Zotin, se Allahu Gjelle Gjelalu i ka bërë farz aty në 5 namaze, gjatë ditës dhe gjatë natës. Shikoni se si fillon shpërgalzimi nga hadithet profetiket pejgamberit alihi salatu vë selam. Vazhdon hadithi ku thotë, pra, këshilla dhe mësimi që i dha pejgamberi on Muhammedi sallallahu alaihi wasallam Muadh ibn Jabirit ku i thot: "Fa idha fa'alu", e kur ata ta kryen edhe këtë, pra ti mbushet me ja ta fillojnë ta falin poshtë dhe namazin, atëherë fa akhbiruhum an Allah farada alaihim zakatan min amwalihim wa turaddu ala fuqaraihim, atëherë lajmëroi nëse ata fillojnë ta falin namazin se Allahu xhalla xjalalu po ashtu, pra në të njëjtën kohë ka bërë farz thot një pjesë të pasurisë, 1% të pasurisë, tu merret pasanikëve të atij vendi dhe tu jepet fukarejnve të ati vendi. Nga kjo hadith po ashtu kuptojmë se pejgamberi alihi salatu e selam e ka mësuar Muadhin që ajo lloj pasurie e cila mblidhet brenda një vendi duhet të shkoj po ashtu në të njëtën kohë tek ai vend, sepse vet hadithi e përmend tek u thot wa turaddu ala fuqaraihim, edhe pasuria që u merret pasanikve u kthehet po fukarejnve të ati vendi. Po, kanë thënë dietarë, shumicë e dietarëve, që pasuria në shtetin islam mundet të mblidhet në Beitul Mal, në atë ministrinë e financës ta quajmë në fjalë, në kohën e sotme, mblidhet në një vend, mund të mblidhet në kryeqytetin e shtetit islam edhe shpërndahet. Mirë po, duke qenë se shteti islam, nëse bëhet fjalë për një shtet të mirëfillt islam, ka kryeqendrat e veta, çdo vend që administrohet nga guvernatori që e ka dërguar halifeja, pra prisi i besimtarve, atëherë ato vet administrohen me të ardhurat që kanë nga vendi i tyre. A nëse halifja e shikon të drejtë se duhet një pjesë e mirë atij lloj zakati, asaj lloj pasurie që kanë mbledhur nga i vend, atëherë çon lajm për shembull, çon shkresë që duhet ta kaloni një pjesë të mirë të saj në arkën e shtetit, sepse ka për të bërë për shembull punë të ndryshme në kryeqytetin e shtetit islam apo në vendet e tjera që ndoshta s'kan fare të ardhurë, e kështu me radhë, çështje që hyn në administratën e shtetit islam. Nuk jemi këtu për në dispozitet e shariatit për që të shpjegojmë si ndahet zakati, kush shkon, kujt i shkon dhe si shkon. Përfundon hadithin pejgamberi alaihi salatu selam thot: "Fa idha ata'u biha", e kur ata të binden se zakati duhet dhënë. Shikoni sa bukur vjen përshkallëzimi në metodat e Davidit të pejgamberit alaihi salatu selam, thot: "Fakhudh minhum wa tawaqqa kara'im amwalin nas", atëherë merre pasurinë prej tyre dhe ki kujdes nga jo pasuria që është më e mira ndër ta. Kara'im amwalin nas do të bëhet fjalë për pasuritë më të vëhshme që ka njeriu, sepse ndoshta njeriu nuk ka nuk disponon për momentin vetëm lekë të thata. Ndoshta njeriu ka pemisht, ka ara, ka të mbjellura, ndoshta një person tjetër është i pasur nëpërmjet gjëve të gjalla, ka dele shumë, ka lop, ka deve për shembull, ka kafshë të ndryshme. Atëherë pejgamberi alaihi salatu selam e mëson Muadhin që i dërguari i guvernatorit apo i dërguari nga shteti islam i cili është përgjegjës për mbledhjen e zakatit të njerëzve, duhet të ketë kujdes të ruhet nga pasuria më e mirë. Për shembull, kur shikojmë një kope me lop, mfal një kope me dele, 40 kre dele, 80 kre dele, ai nuk duhet shkoj, punojnë si pra, dhe të marri deshet më të mëdhenj, apo delet e cilat japin qumësht më shumë nga ato delet apo dhit e tjera. Atëherë çfarë ndodh? Ndodh ajo që ky nuk do të marri ato më të voglat dhe as më të mirat, por të shkoj tek shtresa e mesme, të përpjestohet për shembull sa % i takon të japi nga kjo lloj pasurie që posedon ky fshatar, ky lloj njeriu, ky bujk e kështu me radh, dhe merr të mesmen e pasurisë dhe të ketë kujdes, thot pejgamberi alaihi salatu wasalam, mos të synoj gjithmonë të shkoj dhe të marr pjesën dhe pasurinë më të mirë që posedon ky njeri, sepse jo të gjithë njerëzit janë aq bujar, jo të gjithë njerëzit janë aq të gatshëm, jo të gjithë njerëzit janë aq vigjilent që t'i japin zakatin e tyre me plot
me plot dëshirën e tyre. Për shembull, ai bie dakord që 2.5% e pasurisë së tij duhet dhënë. Mirë, po kur bëhet fjalë që kjo 2.5%, 1.40 për shembull, tek delet, shkon dhe ti merr dashin e kumborës, siç e quajnë shqiptarët, kjo nuk bën pse, sepse ai më fjalë nëse ka rënë dakord që duhet t'japi zakatin, dhe faktikisht e ka obligim që t'japi zakatin, mirë po ti ndoshta e cënon atë, ndoshta e fyen, ndoshta nuk i vjen mirë, ndoshta fillon të mendojë, ndoshta i bien të mendojë mendime të ndryshme, i bie besimi këtij lloji njeri duke thënë subhanallah, un do i jap shtetit islam, do t'i jap shtetit pra 2.5% e asaj që më ka kërkuar Allahu xhele xhelalu. Mirë po nuk ka pse të vi punojnë si dhe të marrin pasurinë time më të mirë, deshët më të mirë, delet më të mira, lopët më të mira e kështu me radhë. Në të njëjtën kohë ne përfitojmë nga hadithi që është nga hadithet madhore dhe të rëndësishme të Islamit, se pejgamberi alayhi salatu wasalam thot hudh minhum, ti merrja atyre. Do të thonë ndoshta ka njerëz të cilët nuk duan ta japin zakatin. Ajo është taks e cila është e ngarkuar nga shteti Islam të mbledh taksën. Do të thotë ndonjëri subhanallahu, po si ka mundësi që shteti Islam ndoshta mund ndërhyj edhe me forcën e ligjit të marrë 2.5% të pasurisë së çdo njerit i cili ka është i pasur, pra ka përmbushur nisabin e zakatit. Po do të merret sepse nëse nuk ai, nëse ai lloj personi nuk e jep me dëshirën e vet, forca e ligjit e detyron atë lloj njeriu të jap me fjalë atë 2.5% e vet, i cili nuk është diçka e madhe, nuk është shumë. Pse? Nëse bëhet fjalë 2.5%, nga 1 milion lek ty të ngarkohet dhe përgjigjës ke obligim të japësh vetëm 25.000 lek të vjetra nga 1 milion, 25.000 lek të vjetra, ndërkohë njerëzit sot me dreka dhe me darka shkojnë dhe vinë me njerëzit në përgjithësi në përhamroni dhe dëfrime në lokale të ndryshme, i shpenzojnë 50.000 lek të vjetra, i shpenzojnë 100 euro, i shpenzojnë 100.000 lek. Domethënë zekatin e 4 milion lekëve. Atëherë shikoni, njerëzit bëhen ndoshta kopratës, bëhen kurnac tek lekët që ja ka dhënë, tek pasuria që ka dhënë Allahu xhelle xhelalu, dhe është një përqindje shumë e vogël, ndërkohë në për dreka dhe darka që shkojnë me njerëzit harxojnë 100 euro, 200 euro dhe nuk e kanë as pak problem në shumën që po japin. Ndërkohë Islami këtë ta merr një herë në vit, edhe jo një herë në vit sapo ti të bësh i pasur. Nëse ti e plotson nisabin sot, atëherë pas një viti të vjen punojnë si i shtetit Islam dhe të kërkon 2.5% e asaj pasurie që ti posedon. Qofshin to lek të thata, qofshin bim, qofshin të mbjellura, apo qofshin dhe kafshë të ndryshme. Pra pas një viti. Ndërkohë, në shtetet tona sot demokratike, kemi shtetin shqiptar, po të shikosh me vëmendje sa përqindje të merr shteti me pagesa, duke filluar me TVSH-n, duke filluar me pagesat e tjera, duke filluar me fjalë çfarë do t'i japësh bashkisë, çfarë do t'i japësh këtij aty më rë, të shkon afërsisht 40% e asaj që ti fiton në muaj dhe jo në vit. Si kur të jepej në vit, njerëzit do të letësoheshin, do të letësoheshin, do thonë, elhamdulillah, është njerë në vit, nuk e kene problem, po bëtë fjalë 20%, 35% dhe në 20% asaj shume që ti fiton, do të japë shtetit dhe bashkisë. Ndërkohë Islami të ka kërkuar vetëm 2.5% të asaj pasurie dhe jo për gjithë njerëzit, por vetëm për pasanikët, vetëm për njerëzit e pasur, ndërkohë shteti sot nuk pyet shumë, a je i pasur apo jo, dyqani që ti ka hapur, biznesi që ka hapur, apo të ecën apo jo, e fillon ti kërkoj me një herë në javën e parë, në muajnë e parë, sa po ka hapur biznesin, apo dyqanin tënd, ndërkohë shteti Islam prej pasanikëve i kërkon 2.5% këtë përqindje të vogël nga pasuria e tyre pas një viti, dhe jo me një herë kur deklarohet se ky ka pasuri. Këto janë disa rregulla që flasim poshtë mbi zakatin. Unë mundova të shpjegova shkurtimisht sepse janë gjëra të cilat neve na interesojnë për të treguar saktësinë, mëshirën që ka dërguar Allahu subhanahu wa taala tek njerëzit në përgjithësi, pra ankohen njerëzit nga zakati dhe nuk e dinë që zakati është mëshirë dhe në të njëjtën kohë paguajnë taksa shtetit me detyrim, sepse nuk kanë se kanë t'ia bajnë, përndryshe do të konfiskojnë, do të mbyllë dyqani dhe Zot ketë mundësi të luaj tregtin e tij. Në të njëjtën kohë ky hadith na tregon se sa e mençur ka qenë urtësia profetike për të thirrur njerëzit në fe. Ç'kuptim? Pejgamberi alayhi salatu selam kur e mëson Muadh ibn Jabalin, i cili do ta dërgonte si delegues në tokat e Jemenit, ku atë kishte kristianë dhe çifut, i thot Muadhit që shiko,
Duke qenë se ata janë të tillë, pra ka një lloj diturie, ka sepse atyre është zbrit libër më parë, ti duhet të djesh mënyrën si ti ftosh ata. En yuwahidullah, që ata të njësojnë Allahun xhelle xhelalu, pra të pohojnë dhe të pranojnë që Allahu i cili ka krijuar meriton të adhurohet dhe nuk meriton të adhurohet diçka tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Nëse këtë princip kryesor islam, ata ose më mirë themi vet, do më thënë në islamin, ata e pranojnë, e pohojnë, atëherë e lajmërojnë ata se duhet të adhurojnë Allahun xhelle xhelalu duke falur namazin gjatë ditës 5 herë farze, pra namazet farze, gjatë ditës edhe gjatë natës. A nëse e veprojnë edhe këtë, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, atëherë lajmëroj ata se Allahu xhelle xhelalu i ka bërë farz atyre zakatin, pra kështu vinë shtyllat e islamit për shkallëzohen me radhë. Çfarë tregon kjo? Tregon se njeriu kur të ftojë një jo musliman apo një musliman i cili po të fjalë është musliman i ri, do të futet në fillim, pra është në fillimet e veta në besimin e tij, në islamin e tij, nuk duhet të nxitohemi ne musliman duke thënë që besoj Allahun, fali 5 vakte, agjëroj muajin e Ramazanit, jep zakatin 2.5%, përndryshe ti nuk konsiderohesh musliman. Jo. Vet pejgamberi alayhi salatu wasalam na tregon se në çështjen e davetit, në shtyllat e islamit ka diçka të përshkallëzuar. Nuk duhet i themi njerëzve çohu tani dhe fal namazin e natës. Çohu tani bëj këtë. Çohu tani kry këto sunetet e tjera. Jo. Pejgamberi alayhi salatu wasalam edhe nëse bëhet fjalë për shtyllat e islamit, është munduar ta mësoi Muadh ibn Jebelin që të kërkojë me në përshkallëzim njerëzve të fillimisht të pranojnë të adhurojnë Allahu e pastaj namazin kështu më radh. Kjo do thotë që ne, nëse shikojmë njerëz të cilët nuk janë të gatshëm më njëherë të falin 5 vaktet, atëherë mund t'i thirrim dhe mund t'i ftojmë këto lloj njerëzish të vinë të paktën një herë për Bajram, një herë në vit, ta shikojnë se çfarë është xhamia, të shikojnë bashkësinë islame, ta vëjë një herë ballën dhe hundën e tij në sejdë, ta provojë këtë lloj ëmbëlsie, t'i adhurojë Allahun xhelle xhelalu. A nëse është i gatshëm për më shumë, le ta bëjë në namazin e xhumas. A nëse është i gatshëm për më shumë, le të fillojë të fal namazet. Do thotë në njëri për ju, shtëpesa për një herë, jo. Mundet njeriu të fillojë të fal, për shembull, një pjesë të namazit, mund të fal vetëm 2 namaze, mund të fal vetëm 3 namaze. Njëri ti thotë subhanallahu, jam i gatshëm të fal vetëm një lloj namazi. Do thot hoç, ç'a po thon kështu? Islami nuk thot me ndërpre, edhe mi përshkallzu dhe mi pre me gërshan namazet nga njëra tjetër. Nga 5 që ka dhe, bo farz Allahu xhelle xhelalu, ti e duk na tregu që mundesh me fal vetëm një. Transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij nga Nasr ibn Asim el-Leithi, i cili thot për fisit të tyne, erdhi një ditë te pejgamberi alayhi salatu selam një burr dhe i tha: u bë musliman me kusht ala an yusalliya illa salatayn faqabila minhu. Pra erdhi një burr nga beduinët arab dhe i dha besën pejgamberit alayhi salatu selam se un do të bëhem musliman me kusht që mos të fal më shumë se 2 namaze gjatë ditës. Pra janë 5, po un 2 duhet më fal. Çu i tha pejgamberit alayhi salatu selam, e transmeton te Imam Ahmedi në Musnedin e tij me senet me zinxhir të sakt. Atë si përfundon hadithi, thot faqabila minhu, ja pranoi pejgamberi alayhi salatu selam. Pra e janë xhami, fali vetëm 2 namaze. Çka kanë thënë dietarët? Dietarët kanë thënë që ky hadith tregon se njerëzit duhen pranuar nëpërmjet gatishmërisë që kanë për momentin ata njerëz. Fillimaj do të fali vetëm xhuman, le ta fali xhuman. Do të fali vetëm një vakt ose 2 vakte si rasti i këtij njeriu, le ti fali vetëm 2 vakte. Pastaj, mas ai njeriu të kur bëhet fjalë për shtetin Islam, ai do të shikojë që gjithë njerëzit mbushin xhamia duke fal. Kurse sot që s'ka as shtet asgjë, ai të paktën nga bashkësia islame do të kuptojë që nuk është e mirë të pranojë vetëm 2 vakte, vetëm 2 lloje namazesh, ndërkohë që na muslimanët e tjerë i falin 5 vakte. Ky nuk është më i mirë se këta të tjerët. Allahu xhelle xhelalu don që ta adhurohet ashtu siç don ai, edhe jo ashtu siç don ne, edhe me kalimin e kohës, të gjithë këta njerëz e kanë pranuar, kanë dalë nga kushti i tyre dhe kanë pranuar Islamin më të vërtet, siç thot Allahu xhelle xhelalu, udkhulu fi silmi kafatan, hyni në Islam plotësisht ashtu si don Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu kemi po të i musnedi Imam Ahmedit një hadith tjetër që transmeton Hakim ibn Hizami, i cili kur thot bajatun nebije sallallahu alaihi wasallam en la akhirra illa qaima, i kam dhan besën pejgamberit alaihi salatu selam që kur të bëhem musliman me kusht kur të fal namazin mos të bi në sejdë, thot vetëm se duke qenë në kam, do të thon e maron këndimin e Kur'anit kur është në kam dhe më njëherë bën në sejdë,
Thot Imam Ahmedi kjo do thot që Hakim ibn Hizami i kishe pas kushtëzuar pejgamberit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam që do të bëhej musliman në mënyrë në atë lloj kushti, pra kishte kushtëzuar që do të falej pa bërë rukun. Subhanallahu. A vlen namazi pa ruku? Fa qabila minhu, e pranoi pejgamberi alaihi salatu wasalam, me kuptimin që ajde në xhami, ajde në të bashkësia muslimane, fillo të falu, pranoje që Allahu xhelle xhelalu meriton të adhurohet dhe është obligim që ai duhet të adhuruar, atëherë ky s'do të jetë më i mirë se muslimanët e tjerë. Por kur të falet bashkë me imamin, normal që kur imami të bëjë në ruku, ky s'do të presi derisa të binë seshtën në kamp, por do të bëjë në ruku bashkë me muslimanët e tjerë. Do të ndjeki imamin, do ta shikojë që namazi i tij nuk i vlen nëse nuk do të bëjë në ruku. Hakim ibn Hizami, a e dini se kush është? Hakim ibn Hizami është ai lloj sahabiu i pejgamberit alayhi salatu selam që e ka dërguar pejgamberin mas Muad ibn Jabilit. Pra në këtë hadith që ne sapo e shpjeguam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam metodën e davetit, mënyrën se si duhet thirrë njerëzit në formë graduale dhe jo të jesh i vrasht dhe i ashpër me njerëzit, duke i ngarkuar shumë gjëra të cilat për momentin ata nuk mund t'i mbajnë dot, e mësoi Muadin për këtë lloj metode profetike dhe plot mëshiruese nga ana e pejgamberit alayhi salatu selam. Ndërkohë Hakim ibn Hizami ka shku mas Muadhit, është i delegumi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Yemen, kur e dërgon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me dispozitat e shariatit. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që nëse Hakim ibn Hizami fillimisht në fillimet e Islamit të tij kishte kushtëzuar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që nuk do të falej vetëm se duke qenë në kam do të binë në seshde me njëherë, pra pa ruku, do të falej pa ruku, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ja pranoi. Mirë po ishte Hakim ibn Hizami shumë shpejt ai i cili do ta pranonte namazin ashtu siç ishte, pra Allahu adhurohet ashtu sikur don Allahu xhelle xhelalu, siç thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, sallu kama raaitumuni usalli, faluni ashtu siç keni pa mundu ku fal. Është obligim që namazi të falet ashtu sikur na ka mësua Allahu xhelle xhelalu nëpërmjet pejgamberit ton Muhammedit sallallahu Allahu alaihi wasallam. E pra shikoni sa hadith kryesor dhe i rëndësishëm është ky lloj hadithi, i cili na mëson me të gjitha transmetimet e tjera që ne sapo i përmendëm dhe janë që të gjitha transmetime të sakta, po bëhet fjalë çfarë urtësie dhe çfarë mençurie duhet të ndjek besimtari musliman thirrësi në Islam kundrejt njerëzve të tjerë. Nuk duhet i ngarkojë njerëzit më shumë se çfarë mbajnë, sidomos në këtë kohë të sotme. Mund dali një person dhe thotë subhanallahu, dhe isa Allahu Gjelle Gjelalu i ka bërë farz 5 namaze, atëherë a i ka mundësi t'i mbaj. Po, ka mundësi t'i mbaj, por kur? Masi t'i pranoj. Atëherë dhe pejgamberi alayhi salatu në këtë lloj hadithi, pikërisht po na flet fillimisht për pranimin, që ai njeriu duhet të pranoj, se Allahu duhet të madhërohet, pastaj ti mbushet me një të filloj të fali vaktet. E njëjta gjë ndodh me namazet. Ai ndoshta e pranon që namazet duhet të fal, por ndoshta nuk është aq i gatshëm për momentin të fali 5 vaktet. Andaj dhe pejgamberi alayhi salatu selam atij beduinit ja pranoi, siç transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij, të falë vetëm 2 namaze. Mirë po ja që ai dhe të tjerë do të faleshin më vonë me të gjithë namazet, por ashtu Hakim ibn Hizami do të falë me të gjithë strukturën e saktë dhe të rregull të namazit, duke mos lënë asgjë mangët, derisa pejgamberi alayhi salatu wasalam e dërgon më vonë Hakim ibn Hizamin në Yemen të mësoj banorëve të Yemenit dispozitat e shariatit, rregullat e Islamit. Le të kalojmë në një hadith tjetër që transmeton ibn Abbas nga pejgamberi alayhi salatu wasalam, i cili kur e dërgon Muadhin në Yemen, përveç rregullave dhe këshillave profetike të tjera, ndër këto këshilla pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e urdhëron Muadhin që t'ia mësoj banorëve të Yemenit, por t'jetë këshill dhe për vetë Muadhin, duke thënë: ittaqi da'wat al-madhlum fa innaha laysa bainaha wa bain Allah hijab. Thot ruhu shumë, ki kujdes nga lutja, nga duaja e atij personi të cilit i është bërë pa drejtësi, sepse ndërmjet asaj, pra lutjes, dhe Allahu xhelle xhelalu nuk ka perde. Çfarë do thot nuk ka perde? Nëse shikojmë një person i cili është bërë pa drejtësi dhe pa drejtësia është aq e madhe, është aq e thellë dhe ka lënë aq shumë ndikim në zemrën e tij dhe në jetën të cilën po jeton në këtë dynja, atëherë jo të gjithë njerëzit janë durimtar, jo të gjithë njerëzit janë me besim të plot. Ai mund t'i ngrejë duart dhe thot: "O Zot,
Biri kres filanit i cili mund ka më ka bë këtë lloj zullumi, ka bë këtë lloj padrejtie, atëherë Allahu xhelle xhelalu nëpërmjet pejgamberit tij Muhammedit sallallahu alaihi wasallam po na tregon se kjo lutje, ndërmjet kësaj lutje dhe Allahu xhelle xhelalu nuk ka perde. Çfarë simbolizon perdja këtu? Simbolizon dyert e qiellit, çka do thotë se në transmetime të ndryshme kanë ardhur tregohet shënohet se pejgamberi alayhi salatu selam na ka treguar se lutjet e ndryshme, ndryshe nga një person, ndryshe nga një tjetër, i mbledhin melekët dhe ngriten përsipër. Të gjithë punët e mira ngriten përsipër. Që ti pranoj Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë po ka pengesa, ka dyert, janë dyert e qiellit të cilat hapen sa herë që urdhëron Allahu xhelle xhelalu sipas një strukture dhe sipas një programi të veçantë që e din vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala dhe i ka ngarkuar dhe urdhëruar melekët të cilët nuk bëjnë ndryshe, por vetëm zbatojnë urdhrin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Në të njëjtën kohë, në transmetime të ndryshme, kemi vënë na tregon pejgamberi alayhi salatu wasalam se Allahu xhelle xhelalu ndoshta një lutje që e bën një njeri se pranon fare për shkaqe të ndryshme, pra shkaqet, kleçkat, problemet që ndrojnë te personi pse Allahu nuk do të pranoj lutjen. Një kjo. Kemi raste të tjera ku Allahu xhelle xhelalu ja vonon lutjen besimtarit. Po ashtu transmetohet tek Imam Ahmedi, tek Musnedi Imam Ahmedi se pejgamberi alayhi salatu selam na ka treguar gjithashtu se ndoshta Allahu xhelle xhelalu nuk e pranon lutjen besimtarit, por e shikon më të vyeshme dhe më të mirë për besimtarin t'ia ruajë sevapin, t'ia ruajë sevapin, shpërblimin e asaj lloj lutje ditën e gjykimit në sasinë dhe në madhësinë e lutjes që ka bërë. Për shembull, ndoshta Allahu subhanahu wa taala nuk e pranon lutjen në këtë dynjë. Pse? Ndoshta ajo lloj mirësie për cilën njeriu ka bërë lutje Zotit, njeriu ndoshta mund të humbas në atë lloj mirësie, nuk e falënderon Allahun xhelle xhelalu dhe nuk e çon në amanetin që ka dhënë Zoti dhe mirësinë, nuk e çon aty ku e kënaq Allahu xhelle xhelalu. Ky mund të bëj lutje, mirë, por nuk ka garanci që ta mbaj ashtu siç duhet apo jo. Allahu subhanahu wa taala e din më së miri këtë gjë dhe ndoshta se pranon lutjen këtij lloj personi, por thot pejgamberi alayhi salatu selam ja vonon shpërblimin ditën e gjykimit në sasi, në madhësi të asaj lutje që ka bërë. Po ashtu kemi dhe transmetimin tjetër ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon se Allahu xhelle xhelalu mund ta ruaj nga fatkeqësitë dhe belat nga kjo në jetën e kësaj dynjaje, njeriu i cili bën dua në madhësinë e asaj lutje të dhe sinqeritetin që ka treguar në lutjet e ndryshme. Pra, ndoshta Allahu nuk ta pranon, mund ta vonoj ose mund ta shndroj shpërblimin ditën e gjykimit në madhësinë e lutjes ose mund të ruaj nga fatkeqësitë në këtë dynja në madhësinë e asaj lutjeje. Të gjitha këto që u përmenden këtu nuk vlen as pak në aspektin ose në momentin kur një njeri është duke bërë dua Allahu xhelle xhelalu që të triumfojë e vërteta dhe Allahu t'i bi kokës atij lloj njeriu i cili ka bërë padrejti atij personi i cili, pra t'i bi kokës zullumqarit. Nuk vlen as pak këto. Thot nuk ka perde ndërmjet asaj lutje dhe Allahu xhelle xhelalu, pra Allahu i urdhëron meleket që atë lutje ajo të shkojë për herë. Është një hadith që transmeton në fakt Imam Ibn Khuzejme, hadithi ka senet të dobët, ku thot wala ansurannaki wala ba'da hinin. Un thot do të bëj ty o lutje e atij lloj njeriu që është bërë padrejti, të triumfosh thot qoftë dhe pas një kohe. Hadithi është i dobët, por ne mund të kuptojmë diçka. Kuptojmë atë që ndoshta Allahu xhelle xhelalu mund ta vonojë për shembull lutjen e këtij lloj personi, por jo ta lër atë me njëan. Do ndoshta Allahu xhelle xhelalu nuk hakmerret sipas lutjes që ka bërë ky person i cili është bërë padrejti kundrejt atij zullumqari tjetër, ndoshta se pranon për momentin, ndoshta ditën e nesërme, ndoshta mas një javë, ndoshta mas një muaj, ndoshta mas një viti, por ama do të vijë koha dhe Allahu xhelle xhelalu do ta çojë në vend lutjen e këtij lloji njeriu. Po ashtu përfitojmë nga rasti që shumë prej dietarëve islam në shpjegim të këtij hadithi kanë thënë se jo vetëm muslimanit i pranohet lutja nëse bëhet fjalë për padrejti, madje edhe krishterëve, edhe çifutëve, dhe njerëzve të tjerë të cilët nuk janë musliman, nëse i lutet me sinqeritet Zotit krijuas që Allahu xhelle xhelalu ta çojë në vend çështën e padrejtisë që është bërë, shumë prej dietarëve islam kanë thënë se në këtë lloj kur bëhet fjalë për zullumin dhe për padrejtinë, edhe jo muslimanëve ja plotson Allahu xhelle xhelalu lutjen, Allahu e din më së miri. Tani le të kalojmë në një temë tjetër e cila flet mbi
pesë shtyllat e islamit për cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se lejohet të luftohen njerëzit derisa ata të pranojnë se duhet të adhurojnë Allahun xhelle xhelalu. Është pak a shumë që në shumë të shumë njerëz të tjerë ka dalë ajo fjala që muslimanët e kanë përhap islamin me dhunë. Atëherë le ta shpjegojmë hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili flet për këtë temë. Transmetohet nga Ebu Hurajra i cili thot, lemma të wufi e Rasulullah, sallallahu alihi wasallam, wa kana Ebu Bekrin wa kafara man kafara min el Arab, kur vdish pejgamberi alihi salatu wasalam, dhe në dëtyr pra khalife muslimanve, i pari muslimanve, ishte Ebu Bekri, radiallahu anhu, ishte pikri sa e koha, që shumë prej Arabve u këthyën në mos besim, u këthyën në paganizm, u këthyën në idhujtari, faqale Umaru dhe Ebu Bekri u bëgati të luftan të këta njërës. Atëherë Omeri radiallahu anhu i thot Ebu Bekrit, kejfe të katilun nase, wa kat kale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, u mirë të anukatilun nase, hatta je kulu la ilahe illallah, fa men kaleha, fa kada asame minni malehu, wa nefsehu illa bi haqqihi, wa hisabuhu ala Allah. I thot Omeri radiallahu anhu Ebu Bekrit, si gudzon ti ti luftosh ata njerës të cilët dëshmojnë se nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahu Gjelle Gjelalu, ndërkoha nuk e ke dëgjuar hadithin e pejgamberit alaihi salatu selam i cili thot, jam urdhëruar ti luftoj njerëzit deri sa ata të pranojnë se Allahu Gjelle Gjelalu do të adhuruar. Dhe sa të thonë pra la ilaha illallah, e kush e thot këtë fjalë, pra kush pohon se Allahu është një dhe duhet adhuruar, atëherë ai ka të sigurt pasurinë e tij, vetveten e tij, illa bi haqqihi wa hisabuhu illallah, vetëm nëse vjen ndonjë gjë tjetër, illa bi haqqil islam, pra illa bi haqqid din, vetëm nëse vjen e drejta islamit e cila bën që ky njeri mund të luftohet apo dhe mund të vritet si pasojë e një gjunahi që ka bërë. Për shembull, ky mund të jetë shumë i rregullt me namazin, mund të jetë shumë i rregullt me besimin ndaj Allahut xhelle xhelalu, mirë për ka mbyt një person tjetër, e ka vrarë një person tjetër, atëherë sipas ligjit islam, nëse ekziston shteti islam, bëhet fjalë që kush vret, vritet. Hajdutit i pritet dora, janë ato ligjet faktikisht të repta të islamit, mri për janë të repta për një, për dy, për tre person, dhe një prejere dore, se që ka thënë djetarët, e shëron një qytet, në jo dryshe nga që bëhet sot, për shamull që njërzit burgosen, mushen bugjet me kriminela, mushen bugjet me hajdut, dhe hajdut liku gjithmon e ke sheshasi. Sot e kapi njonit, e fusin burg, vjen një tjetri, futet ky deli pari edhe bëhet një lloj rregullimi, ashtu sikur po bëhet sot, nuk kanë gjendë darman dhe nuk ka gjendë një kurim të mirë për krimin në përgjithësi dhe për hajdutllikun në veçanti. Atëherë Ebu Bekri radiallahu anhu i jep përgjigje Omerit, po bëhet fjalë për ata lloj njerëz të cilët nuk donin ta jepnin zakatin në kohën e Ebu Bekrit. Faqale Ebu Bekr, wallahi la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz-zakati. Pasha Allahun xhelle xhelalu, un do t'i luftoj ata njerëz të cilët bëjnë dallim ndërmjet namazit dhe ndërmjet zakatit. Pas e thot, fa inna zakata haqqul mal, vërtet zakati është haku i pasurisë, pra është një lloj haku që duhet dhënë patjetër. Don apo s'don njeriu duhet marrë kjo lloj pasurie nga ai lloj takse, siç e përmendëm pak më parë, që taksa është një detyrim që duhet të japë shtetit islam dhe shteti e çon aty ku duhet tek nevojtarët e ndryshëm. Atëherë thot pe Abu Bekri, wallahi law mana'uni anaqan kanu yu'addunaha ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam laqatiltuhum ala man'iha. Pasha Allahun xhella xhelalu, thot Abu Bekri, betohet sikur ata të mos më jepnin mua atë lloj haku deri dhe në qengjin e vogël që kanë detyrë ta japin. Nëse vjen koha dhe ata nuk duan ta japin, ndërkohë që në kohën e pejgamberit alayhi salatu selam e kanë pasur obligim ta jepnin zakatin, atëherë unë do t'i luftoj derisa ta japin atë lloj haku dhe atë lloj të drejtë të pasurisë. Ndë njëri mund të pyesi, subhanallahu, qengji i vogël nuk jepet zakat. Si ka mundësi që është përmendur këtu? Ebu Bekri ka përmendur në formë simbolike për me treguar që deri në gjërat më të vogla, nëse kanë qenë obligim në kohën e pejgamberit alayhi salatu selam, kjo nuk do të thotë që mbas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ato lloj gjërash nuk janë më obligim. Obligim do të jenë të tilla në jetën e pejgamberit alayhi salatu selam, pas vdekjes së tij dhe deri në ditën e gjykimit kur të bëhet dita, pra dita mbas ditës së kiametit, mazit ja behi kiameti. Tani këtu përfitojmë bashkë të shpjegojmë diçka që është me vlerë.
A ka mundësi që Ebu Bekri radiallahu anhu ka luftuar kopracët? Jo. Ebu Bekri nuk ka luftuar kopracët. Ebu Bekri ka luftuar ata njerëz të cilët e kanë mohu zekatin, sepse shumë prej arabëve në kohën e Ebu Bekrit në radh parë duhet dim. Se çfarë lloj njerëzish kanë qenë ata që ka luftuar Ebu Bekri radiallahu anhu? Ata janë tre llojesh. E lloji i parë janë ata të cilët u kthyen në idhujtari në adhurimin e putave. Po ashtu, lloji i dytë janë ata njerëz të cilët shkuan dhe ndoqën Musejlime el-Kedhab, a i cili pretendoi se është profet mazdekës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe disa të tjerë ndoqën el-Eswed el-Ansi, që të dy këto pretenduan se u zbrisë shpallje nga Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe që të dy janë eliminu në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Musejlime në Jemamet të Shamit, kurse el-Eswed el-Ansi është eliminuar në Sana'a të Jemenit. Janë vrarë që të dy, pra ata cilët donin të shkatronin fenë Allahu subhanahu wa ta'ala duke sjellur probleme tek besimtarët dhe të shteti islam. Kjo është kategoria dytë. Pra kategoria parë janë ata arab të cilët u kthyen në idhujtarinë e kujt e idhujve. Kurse kategoria dytë e pabesimtarëve të cilët kaluan nga Islami janë ata që ndoqën Musejlime el-Kedhab, gënjeshtarin që pretendonte pejgamberllëkun, shpallën nga Allahu xhele xhelalu, dhe el-Eswed el-Ansi, që të dy këto u eliminuan. Kemi edhe një pjesë të tretë të tyre, të arabëve, të cilët janë ata të cilët jo se u treguan kopras në çështjen e pasurisë, por mas vdekës e pejgamberit alayhi salatu vesselam than, ne kemi vajib, e kemi pasur vajib të japim pasurin ton, përqindjen, alloj përqindjen që ka kërru 2.5%, pra, që në ka kërku Allahu Gjele Gjelalu, sa ishte pejgamberi gjallë. A i e dërgonte nën punësin islam, të shkonte dhe të grumbullonte pasurin e njërzve. Me vdekën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ne nuk e kemi më fash të japim zekatin. Pra, e japim dikur, e jepnim dikur pejgamberit, sot vdiq pejgamberi alaihi salatu wasallam, ne nuk e japim askujt tjetër. Atëherë Ebu Bekri radhiyallahu anhu përfitoi nga rastit, na përfitoi edhe neve që vim më pas, atë që kush mohon një prej shtyllave të Islamit, edhe ai është pabesimtar. Këta nuk është pra se u treguan koprac, por mohuan, thot Ebu Bekri, ben farraqa baina salati wa zakati, kanë bërë dallim ndërmjet namazit dhe zakatit. Çfarë lloj dallimi? Pra ata e falin namazin. Ata ishin njerëz të cilët e falin namazin, domethënë namazin. Namazit ata ishte farz, vazhdonte të ishte obligim, mirë për zakati jo. Pse? Vdiq pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe thoni që ne s'kemi pse t'japim më zakat, nuk është më farz zakati. Atëherë çfarë ndodh këtu? Pa marr parasysh se a është ignorant apo jo, pa marr parasysh se a duhet të justifikohet apo jo, pa marr parasysh se ai është dërguar ky lloj diturie që nëse mohon një prej shtyllave të Islamit, njeriu është bërë bëhet pabesimtar, Ebu Bekri radhiyallahu anhu nuk e mori fare parasysh këtë lloj gjëje, por shkoi të luftoi ata njerëz të cilët nuk donin të jepnin atë lloj takse, atë lloj përqindje të pasurisë që ka bërë farz Allahu xhelle xhelalu të japi shteti Islam dhe shteti e ndan tek njerëzit nevojtar. Në fund fare çfarë thot Omeri radhiyallahu anhu? Fa wallahi ma huwa ila an sharaha Allahu sadri fa wallahi ma huwa ila an qad sharaha Allahu sadra Abi Bakr fa araftu annahu al-haq. Pasha Allahu jalla jalalu kuptova se Allahu subhanahu wa taala ja kishe shplar kraharorin Abu Bekrit dhe nuk kuptova se ai ishte hak. Don kuptova se ishte hak. Ne transmetim tek Musnedi Imam Ahmedit thot Omeri radhiyallahu anhu fa qatilna ma'ahu fa ra'ayna dhalika rashada. Thot ne luftuam bashkë me Abu Bekrin, e ndihmuan Abu Bekrin në këtë lloj vendosmërie që kishte Abu Bekri radhiyallahu anhu, edhe në të vërtetë pam që aty ishte e sakta. Në të vërtetë pam që aty ishte gjëja e mirë dhe udhëzimet apo principet islame të cilat duhet të jenë të pandryshuara sa ishte gjallë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe deri më vonë. Tani mund të lind një pyetje tjetër. Po hadithi që transmeton poshtë Buhari dhe Muslimi nga Ebu Hurajra, poshtë nga Abdullah ibn Umeri, i cili thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatil an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. Jam urdhëruar ti luftoj njerëzit derisa të dëshmojnë se nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahu xhalla xjalalu. Poshtë ta falin namazin me fjalë shtuat e Islamit. Nëse veprojnë, atëherë janë të sigurt në pasurinë e tyre dhe në vetvetet e tyre. Atëherë thot, a nuk është ky argument që Islami
tregon për dhunë, apo Islami është për hap me dhunë. Me dhunë kemi dy mendime dietarësh. Mendimi i parë është se e përcjell Ibnul Xauzi dhe të tjerë që këtë lloj hadithi e ka shfuqizuar ajeti Kur'anit ku Allahu xhalle xhalle thot la Allahu subhanahu wa ta'ala thot la ikraha fi din, nuk ka dhunë në fe. Pra nuk ka dhunë në fe, nuk ke pse ti të urdhërosh të tjerët me dhunë të vinë në fe e Zotit subhanahu wa ta'ala. Ndërsa një pjesë tjetër e dietarëve thonë jo, përkundrazi, është pikëri ky lloj hadithi i cili ka shfuqizuar ajetin kuranor ku Allahu thot la ikraha fi din, nuk ka dhunë në fe. Vjen hadithi pejgamberit alayhi salatu sallam, na tregon që shiko, njerëzit duhet luftohen derisa të besojnë Allahun xhalle xhelalu dhe të pohojnë se Allahu është një dhe duhet ta madhërohet. Atëherë këtu fillon ai lloj problemi që mund të kenë shumë njerëz, si ka mundësi të detyrohen njerëzit për me luftu. Së pari, dietarët kanë rënë dakord që nëse po bëhet fjalë për detyrim, nuk po bëhet fjalë as për krishterët dhe as për çifutët, po bëhet fjalë për paganët, po bëhet fjalë për idhujtarët, po bëhet fjalë për zjarputiset në atë kohë që ishin iranianët, persianët e lashtë, të cilët e kishin trashëguar paganizmin e tyre në adhurimin e dritës, në adhurimin e diellit, në adhurimin e zjarrit e kështu me radhë, nga lashtësia e pranërisë së tyre e deri në momentet ku erdhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tani lind pyetja, çfarë dallimi kanë persianët nga çifutët dhe krishterët? Dallimi është se idhujtarët në përgjithësi, të cilët e kanë shndruar fen Allahu subhanahu wa taala, e kanë shndruar fen Ibrahimit dhe e shikojnë se adhurimi do të bëhet sipas konceptit të tyre, do të thënë i gabuar, atëherë është ajo që ne muslimanë për shteti islam, jo ne, sepse ne sot nuk ka shtet islam, shteti islam e merr përsipër që të shkojë tek ata njerëz dhe të thotë, e shikon këtë njeriu i cili është duke adhuruar lopën, si disa fise për shembull indianë adhurojnë lopën, disa adhurojnë gurët, disa adhurojnë zjarrin, e merr këtë lloj njeriu qoftë dhe me lloj detyrimi dhe i thotë, e kthen, nuk e pse të adhurosh të, por ktheu dhe këtej dhe adhuro Allahun xhelle xhelalu. Tani do të bëj një pyetje. Pse shtetet e mëdha kanë të drejtë të ndërhyjnë ushtarakisht në ato shtetet diktatoriale, në ato shtete autoritare, në mënyrë që të përcjellin dhe të çojnë në ato shtete demokracinë? Qoftë kjo dhe me kosto lufte. Dhe kjo lloj thjesht fjala demokraci, thjesht fjalë demokraci, është një justifikim shumë i mirë i shteteve dhe i fuqive të mëdha për që të ndërhyjnë ushtarakisht në shtetet e diktaturës për shembull, ta hedhin poshtë diktaturën, ta hedhin poshtë diktatorin atij lloj vendi, edhe së fundi thotë dhe të justifikojnë dhe së fundi të gjithë ata njerëz që janë vrarë. E gjitha ajo ekonomi që është rrëzuar për tokë, edhe gjithë ai lloj shteti i cili është rrëzuar po ashtu për tokë, e gjithë kjo justifikohet sepse neve do t'i çlirojmë njerëzit. Do t'i çlirojmë nga kthetrat e diktaturës, nga dhuna fizike dhe psikologjike në dritën e demokracisë, në dritën e lirisë, kur njeriu është i lirë të shprehet lirshëm, kur njeriu ka mundësi të flasë lirshëm, kur njeriu nëse nuk i pëlqen diçka tek shteti, mund thotë shteti ka gabu, presidenti ka gabu, ministrat, deputetët shumë radh kanë gabu, pra njeriu duhet të jetë i lirshëm. Nëse bëhet fjalë thjesht për këtë lloj demokracie, ku justifikohet luftrat e përgjakshme, justifikohen rënimi një shteti, justifikohet rënimi i pasurisë dhe ekonomisë atij shteti. Atëherë, nëse shtetet e fuqishme kanë justifikojnë luftrat e tyre të përgjakshme thjesht në dërgimin e demokracisë nga shtetet e tyre në shtetet e diktaturës, atëherë a ka liri më të madhe se Islami? A ka dritë më të madhe se Islami? Kur pejgamberi alayhi salatu wasallam thotë: "Umirtu an aqtula an-nase", jam urdhëruar ti vras njerëzit, jo. Nuk ka terrorizëm në fe. Por thotë: "Jam urdhëruar që ti detyr thotë u qatilu nase ti luftoj." Do thotë në njëri për jush, fjala u qatil mi luftu, të çon në gjakderdhe, jo, shikoni me vëmendje. Kur pejgamberi alayhi salatu wasalam thot, kur je duke falur dhe një person tjetër kalon para teje, thot, duhet ta ndalosh atë. Më thënë duhet ta bësh me shenjë që nuk këtu është vendi i falës dhe nuk duhet të kaluar. Thot fa in aba falyuqatilhu. Nëse ai nuk pranon, atëherë thot pejgamberi alayhi sallallahu selam, le ta luftoj atë. Fjala yuqatilhu, ti je duke fal namazin, një person që don të kaloj, don ta luftosh me kuptimin fjalë të gjesh në një send, të gjesh në një armë edhe ta luftë, ti bish aty të vdesë, jo. Ja.
Pra fjala ju katil hu në gjuhën arabe është kuptim më I gjatë sa thjesht vdekje dhe thjesht luftë e përgjithshme. Po bëhet fjalë me forcën e ligjit, njerëzit të dalin nga errësira e adhurimit të idhujve, nga errësira e paganizmit në dritën e Allahu subhanahu wa taala. A nëse po bëhet fjalë për krishterët, a nëse po bëhet fjalë për çifutët, Allahu subhanahu wa taala e ka detyruar, e ka urdhëruar, edhe ka mësuar pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam se si duhet të jetë mënyra e ftesës të fejë Allahu Gjelle Gjelalu, kërë I thotë kull, ta'ala u ila kalimetin sawaim bejna na wa bejnakum, thuaj o pejgamber, o Muhammed, thuaj kuj, qifutve dhe kryshterve. E janë I thotë në një fjalë të vetme ndërmjet nesh dhe ndërmjet jush. Çfarë është fjalë vetme? Që mos të adhurojmë vetëm se një Zot, mos të adhurojmë vetëm se Allahun Xhelle Xhelalu, duke qenë se Allahu është një, Zoti I gjithë, Zoti dhe krijuesi I kësaj gjësie, I njerëzimit dhe të gjithë krijesave është vetëm Zoti një, pra Allahu Xhelle Xhelalu, pse fe do të jenë shumë? Pse profetët duhet jenë shumë? Profetët nuk kanë ardhur vetëm se me njësimin Allahu Gjelle Gjelalu, mirë me një kalimin e kohës njërzit kanë devijuar dhe kanë dalur fetë ndryshme, e apo ja që feja duke qenë se Allahu është një, edhe feja është një. Ashtu si kur transmiton Imam Ahmedi në musnedin e ti, thot pejgamberi sallallahu aleyhi vesallam, Ela inna rabbakum wahid, ela inna abakum wahid, Ela inna la far la far la la farqa baina arabiyyin wa ajamiyyin illa bitaqwa. A nuk është Zoti juaj thot pejgamberi alayhi salatu wasalam një, a nuk është babai juaj një Ademi alayhi salam, për më treguar që të gjithë ne rrjedhim nga Ademi, duke qenë se Allahu e krijoi Ademin, dhe nga Ademi rrjedhin të gjithë njerëzimi, atëherë dhe profetët kanë ardhur në atë lloj mësimesh që e ka mësuar Allahu xhelle xhelalu Ademin që në fillimet e krijimit e deri në të gjitha deri në të gjithë dërgimin, dërgesat hyjnore, ku ka dërgu Allahu subhanahu wa ta'ala, pejgamberet e ndryshëm të cilët kanë shkuar në popullit e tyre, dhe kanë thënë adhuroni Zotin që është një, adhuroni Allahun Gjelle Gjelali cili vetëm e meriton të adhurohet, dhe nuk mund të adhurojmë diellin, as hanën, as grumbët e rërave, as malet dhe as kodrat, as kafshët, as njerëzit, dhe as një lloj gjeje prej krijesave, por të adhurojmë dhe të adhurojmë vetëm Allahun subhanahu wa ta'ala. E pra, ky është njësimi që ka dërgu Allahu subhanahu wa ta'ala, pse? Allahu është një dhe fe do të jetë një. Nëse do të esim nga anë logjike, ne nuk do të fusim peshore për shembull, cila fe është më e mirë, cila fe është më e përshtatshme, cila fe, jo, nuk marrim këtë lloj peshore. Po ashtu e xheveshim veten ton, jo nga Islami, ne musliman jemi themi dhe alhamdulillah, por e xheveshim veten ton nga kjo lloj peshore duke thënë, shikoni, kjo është feja e krishterë, kjo është feja çifute, kjo është feja islame, kjo është feja pagane, kjo është tuan hinduze, tuan kineze, tuan japoneze, budistët e kështu me radhë. Atëherë, cila nga këto fe është më e drejta, duke qenë se a krijuesi është një dhe një është feja e drejtë? Nuk themi që është Islami, as themi që është çifutët, as themi që janë krishterët, as themi që janë paganët, por cila nga këto fe pretendon adhurimin e një Zoti të vetëm? Mëson se vetëm Allahu duhet adhuruar. E kërkojmë me vëmendje dhe shikojmë që feja më e thjeshtë për logjikën e të gjithë njerëzve. Një fe e cila nuk mbart për brenda mistere, nuk mbart për brenda të fshehta, një fe e cila nuk I përket vetëm një hierarkie të udhëheqësish, por I përket të gjithë njerëzve. Është fe e shfaqur, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, adhuroje Zotin tënd derisa të vijë momenti I vdekjes. Pra, një adhurim njësoj për të gjithë njerëzit, për ministrat dhe deputetët, për mbretët dhe për sultanët, deri dhe për pejgamberët. Andaj dhe Allahu Xhelle Xhelalu thotë, nuk thotë në ajetin kuranor, wa'budu rabbakum hatta ya'tiyakumul yaqinu, thotë adhuroni Zotin tuaj derisa të vijë vdekja, nuk thotë kështu, por thotë wa'budu rabbaka anta ya Muhammad, adhuroje Zotin tënd ti o Muhammed, thotë për më kuptimi që ky lloj obligimi që adhurimi I Zotit derisa të vijë vdekja, fillimisht është për ty o Muhammed, fillimisht është për ty o pejgamber, pastaj është për të gjithë njerëzit, është për të gjithë ummetin Islam që të adhurojnë Allahun Xhelle Xhelalu pa shok e pa tmet, pa shok dhe pa ortak deri në ditën e gjykimit e derisa të vijë shpirti në fyt. Kjo tregon se feja e cila pohon ekzistencën e një Zotit të vetëm, I cili domosdoshmërisht duhet të adhurohet, është vetëm Islami. Kjo fe kaq e thjeshtë, kjo fe kaq e pastër, pra ne nuk themi që Islami është feja e vërtetë, sepse kështu duam ne muslimanët. Apo themi që feja krishterë është e vërtetë, sepse ashtu duan krishterët. Apo feja e vërtetë është janë feja çifute, sepse ashtu duan çifutët, jo.
sepse ashtu don Allahu Xhelle Xhelalu. Pra feja e vërtet, inna dina inda Allahi l-Islam, vërtet feja pranuar tek Allahu Xhelle Xhelalu, është vetëm Islami. Pse? Sepse Allahu është një dhe mesazhi hynor për të gjithë popujt dhe për të gjithë profetët, deri në ditën e gjykimit është një. Nuk ka mundësi kurrë që nëse njerëzit në përgjithësi besojnë që Allahu, besojnë që Zoti ka kriju gjithë këtë univers, e ka kriju të gjithë krijesat dhe njerëzit, dhe pastaj të thonë që ka mundësi që Zoti thot që kjo fe është e vërtet, po dhe kjo që ka vërtet, apo jo kjo fe do ta luftoj këtë fe, kjo fe do ta luftoj, jo. Feja Allahut është një. Inna dina inda Allahi l-Islam. Feja Allahut e pranuar është Islami. Nuk bëhet fjalë emërtim kundrejt feve të tjera, për shembull Islam, feja islame, feja qifuta, po feja kristiane, jo. Po bëhet fjalë për nën kuptimin se çfarë nuk kupton fjala Islam. Fjala Islam do të thotë mu dërzu Zotit. Cila prej feve na thot që neve duhet të dorëzohemi vetëm Zotit dhe askujt tjetër? Askush. Askush prej njerëzve dhe asnjë lloj feje nuk thot ti përveç Islamit, nuk thot që ti duhet të adhurosh vetëm Zotin vetëm. Po, adhuron Zotin, mund t'i lutesh krijesave, mund të kërkosh ndihmë prej krijesave e kështu me radhë. Pra janë bërë me kalimin e kohës, është deviju feja e vërtet dhe janë bërë zotra shumë. Prandaj dhe njerëzit me devijimin e feve disa adhurojnë putat, disa adhurojnë malet, disa adhurojnë kafshët, disa adhurojnë krijesat, disa adhurojnë Jezu Krishtin, disa adhurojnë këtë. Ndërkohë Allahu Xhelle Xhelalu në një mesazh tepër të qartë dhe të thjeshtë thot kul ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum thuaj. E jani thot në një fjalë të vetme ndërmjet nesh dhe ndërmjet jush, pra për me tregu që këtu s'po bëhet fjalë për dhunë, por bëhet fjalë për dialog, po bëhet fjalë për fjalën e mirë. A kush e merr të mirën, themi alhamdulillah. Kush nuk don ta pranoj, atëherë çështja e tij është në mjeti dhe Allahu xhel dhe Allahu subhanahu wa taala. E rëndësishme është që musliman nuk quhet kurrë vetëm sa i person i cili pohon se nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut, pohon se vetëm Allahu do të meriton të adhurohet, edhe se Allahu Xhelle Xhelalu do të shpërblej ditën e gjykimit në bazë të sinqeritetit besnikërisë të kësaj që sapo u tha, pra të sinqeritetit në besim, në pohimin që Allahu është një dhe që duhet të adhurohet. Mjaftohemi sot inshallah me kaq, sepse hadithet vinë varg njëri pas tjetrit dhe po të fillojmë me hadithet e tjera, ndoshta nuk do të kemi kohë. Falenderojmë Allahun subhanahu wa taala, dërgojmë selavate mbi dëgurin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي من رشادي.